Të gjitha dyshimet e arsyetuara të çojnë drejt së vërtetës. Janë bërë masive tradhtit bashkëshortore. Divorcet gjithashtu. Arsyet janë të shumta dhe nga më të ndryshmet. Nuk është vetëm varfëri ekonomike, apo mungesa e njërit prej partnerve në kushtet e emigracionit. Martesa nuk presupozon lumturinë, sepse dyja së bashku s'mund të ekzistojnë, ose njëra ose tjetra. Tradhtia bashkëshortore, qoftë fizike apo emocionale, mund të dëmtojnë shumë lidhjen në çift. Megjithatë, ka njerëz që përshtaten dhe arrijnë ta pranojnë partnerin mashtrues, duke mbijetuar dhe rehabilituar sërish marrëdhënien e tyre. Të kuptosh se jeta jote është e lidhur me një burr apo grua që të ka mashtruar, nuk është asnjëherë e lehtë, ndaj dhe reagimet shpesh janë të pakontrollueshme. Në këtë kuptim, nuk është e lehtë as marrje vendimeve. Të bësh sikur s'ka ndodhur asgjë e të vazhdosh të jetosh me hijen e një treti në mes, apo të japësh fund martesës, duke zgjedhur divorcin. Kjo është çështja. Të gjithë ekspertët pohojnë se tradhtia nuk mund të ndodhë asnjëherë pa shoqëruar nga doza dhimbjeje për atë që po ndodh, ose që sa po ka ndodhur. Është kjo një dhimbje që sparanjihet, që përmendet në MZ apo me zot ulët, por që për ekspertët është realisht ekzistuese. Kur një ngjarje e tillë ndodh mes një çifti, situata bëhet të jetë e vështirë dhe e komplikuar për gjithë familjen dhe më gjerë. Në rastin konkret, askush nuk mund t'i tregojë zonjës se cila është zgjedhja më e mirë për të, pasi situata e tillë janë kaq personale dhe përjetohen në mënyrë unike. E megjithatë, vetë mënyra që ajo ka zgjedhur për ta ndarë dhimbjen e saj me dikë, tregon se ajo ende nuk është e pasigurt në vendimin që ka marrë. Tradhtia bashkëshortore është universale në të gjitha vendet dhe kultura, e cila ka ndodhur në të gjitha kohra. Aventurat romantike dhe seksuale janë pasoja që shkaktohen nga dy palët, dhe asnjëri nuk mund të përjashtojë ndjesinë e faj. Sa kohë që kjo tregon që dy partnerët nuk kanë ditur të ndihmojnë njëri tjetrit për të takuar nevojat e tyre. Personat që tradhtojnë nuk mund të kategorizohen si imoral, të dobët, egoist, mëkatar, të pandjeshëm, të gabuar, apo të këqinj si shpesh akuzohen, por ndoshta më shumë si njerëz cilët kanë nevojë të ndihmohen për gjetur shkakun e një zgjidhjeje të tillë dhe udhën që të çon drejt një lidhje të shëndetshme të stabilizuar. Për disa psikolog nuk ekziston tradhtia maskullore, por ekzistojnë tipologji që mbushin nevoja dhe dinamika psikologjike të ndryshme. Ndryshe nga tradhtari serial, viktime shablonit maskull-gjatar, është mashkulli i dashurohet me të vërtet me një grua tjetër, e do donë të talinte bashkëshorten e ti, por mentaliteti tradicional janë dalon të marrë këtë hap. Këlloj mashkulli beson se e ka për detyrë që të qëndroj ngulitur në vendin e ti, të mbaj këtë rol dhe të afroj familjes mbështetjen ekonomike dhe morale. Dhe si rjedhoj e gjenë vetën duke zvarritur me vite një lidhje paralele. Një tip tjetër tradhtari është burri që e do shumë gruan e ti, por është vazhdimisht i trembur nga varësia që ka nga ajo. Disa meshkuj tradhtojnë për të distancuar nga ajo ndjenjë që mund të kthehet në totalitare, që mund t'i bëjë të varur nga gruaja i dashuroj. Të tjerë më pas tradhtojnë për të provokuar, për të stimuluar një partnere që është shumë e sigurt në lidhjen e saj dhe si rjedhoje ka lënë pas dore. Dikush tjetër kërkon jashtë çiftit ose jashtë martesës atë shkëndijë seksuale që tek partneri i shuar. Asaj pëlqen kështu, atij jo. Bota shpirtërore është e vështirë për të kuptuar. Sinqeriteti i tepërt mund të shkaktojë tek partneri ndjenjën e zhgënjimit dhe urrejtjes, por edhe të shkatërrojë lidhjen. Nëse rrëfeheni edhe në detajet më të vogla, mund të lini te bashkëshorti apo bashkëshortja idenë se aventura nuk ishte vetëm një tundim i rastësishëm, por një histori e vërtetë. Por nëse jeni zbuluar dhe nuk keni asnjë rrugë zgjidhje tjetër, ekzistojnë ende disa këshilla të mira për të dalë nga situata. Tradhtia mund të gjenerojë dy tipa krejt të ndryshëm reagimesh, zhgënjim dhe urrejtje ndaj partnerit, por edhe ndjenja kënaqësie psikologjike dhe seksuale. Në përgjithësi, të gjithë tradhtuarit ndjejnë të njëjtë nevojë të pashmangshme për të folur për tradhtinë e psuar. Pjesa më e madhe e tyre është e bindur se është në DNA gjithçkaje, si për të rënduar pozitën e partnerit, por edhe për të siguruar se ai është ende i denjë për besim. Ata përpiqen që të kuptojnë se çfarë ka shtyrë partnerët në tundim. Tradhtarët mbeten gjithë një pozitë mohuese. Disa mendojnë se në këtë mënyrë mund të mbrojnë bashkëshortët apo partnerin nga dhimbja, ndërsa të tjerë nga frika se mund të shkatërrojë lidhjen e tyre e nuk e bëjnë këtë gjë. Sa më insistuese dhe nervoze të jenë pyetjet e bashkëshortit, aq më pak i sinqert do të tregohet edhe tradhtari. Studimet tregojnë se pothuaj të gjithë tradhtarët që zbulohen
përpiqen që të mos shkatrojë lidhjen e tyre të rregullt. Edhe në 76% të rasteve ja kanë arritur qëllimin. Për të fituar besimin e partnerit do të jetë tepër e vështirë, por megjithatë nuk duhet të humbësh shpresën asnjëherë. Në radhë të parë duhet braktisur lidhje fshehtë dhe më pas duhet u përgjigjeni me diplomaci shumë pyetjeve të partnerit. Duhet pranuar fakti se fjalët tuaja mund të ngjallin dyshime dhe prandaj duhet sillni prova për ato që thoni dhe ti përsërisni të njëjtat shpjegime disa herë. Tradhia krijon në të shumtë rasteve një traumë emocionale, humbje të besimit në vetvete, përmbysje të vizionit për dashurinë dhe jetën, dhimbje dhe fyerje për veten. Të paktë janë ata persona tradhtuar që ndihen fajtor për mungesën e besnikërisë. Në vend të urrejtjes dhe dëshirës për hakmarrje, ata pushtojnë nga shkënjimi dhe dhimbja. Sipas studimeve, vetëm 7% e të intervistuarve tradhtojnë partnerët në shenjë hakmarrje. Në momentin që pranohet tradhtia, në 20% të rasteve është vetë shkaktari i saj që tenton të mbledh copat e lidhjes. Një sjellje e tillë është mjaft të logjikshme, për shkak se pothuaj në të gjitha rastet nuk tradhtohet partneri për ta zvendësuar, por për kënaqësinë e tërës. Në 76% të rasteve, marrëdhëniet në çift mbijetojnë edhe pas zbulimit të tradhtisë. Partneri pranon zhgënjimin me frikën se ndarja do të kishte pasoja më të rënda se një aventurë e shkurtër. Dhe mos që varfëria ekonomike ka indikim të padiskutueshëm. Për shembull, kriza greke e vitit 2011 divorcoi çiftet emigrante. Kërkesat më të shumta ishin nga gratë, viktimat mbeten fëmijët. Sipas shtypit shkruar të asaj periudhe, thuhet se drejt divorcit po shkojnë 10 çifte shqiptare në Greqi. Edhe kjo vjen si shkak i krizës ekonomike që ka përfshirë emigrantët në këtë vend, kryesisht burrat që punojnë në fushën e ndërtimit dhe në për fabrika. Gjendja rënduar ekonomike, papunësia, mungesa e mirëqenies për të rritur fëmijët detyrojnë shpesh emigrantët të marrin vendimin ekstrem dhe t'i thonë lam të mirë martesës. Në një përqindje të madhe, divorci vjen kur burri është i papunë dhe gruaja mendon se gjithçka po e afron ajo. Asistentja e studios burras, Brunilda Bekiri, thotë se në shumicën e rasteve janë femrat ato që kërkojnë të divorcohen nga bashkëshorti. Të ardhurat e pakta që ato sigurojnë dhe mbetja papun kryesisht e bashkëshortit është piknisja që në këto familje të lindin kontradita, edhe kontradiktat mes bashkëshortve përfundojnë me përdorimin sistematik të dhunës, gjë që e cila e bashkuar me problemet e tjera u kanë bërë të pamundur bashkëtesën. Ishte publikimi i forumit shqiptar të cilit ju referova. Faleminderit.